Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta ju bashkua protestës së banorëve të fshatit Suk-1 në bashkinë e Roskovecit, të cilët kundërshtojnë ndërtimin e tecit në këtë zonë. Meta e cilësoi ndërtimin e tecit një aferë kriminale të ngjashme me atë të inceneratorëve, duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se për interesa personale po tenton të dëmtoj shëndetin e banorëve dhe t'i largoj ata nga vendi. Të dashur banorë të Roskovecit, jam këtu me ju kundër kësaj veprimtarie kriminale, e cila është si dy pika ujë me inceneratorin. Kërcënohen për t'u helmuar nga një investim kriminal që bën Edi Rama për të prodhuar miliarda për interesat e tij dhe u habita kur pash aty një emër agaçi aty te rruga. Edhe më thanë që nga nip tjetër. O vlla, edhe Hamzaj Kastrioti e kishte mbiemrin, po ishte Hamzaj ishte Palaço, Skënderbeu Shero. Nuk ka lidhje me atë gjë. Kan marr vendime kriminale në kundërshtim me interesin tuaj. Duan që edhe këta fëmijë ti përzon nga vendi, edhe pasaj bën prapa i marrveshje e sjellë me to afrikane, me Bangladesh ose me Filipinas. Presidenti i Partisë së Lirisë garantoi qytetarët se do të jetë pranë tyre dhe në shenjë demonstrative. Ka goditur një nga piketat e vendosura aty për tecin që pritet të ndërtohet. Merrni çdo mjet kundër këtyre maskarinëve. Kundër këtyre pushtuesve. Edhe armët duhen marrë, kaq për të mbrojtur këtë kalamaj. Mua këtu më keni, me kallash ndor më keni. Meta theksoi se zona ku parashikohet ndërtimi i tecit është një nga vendet që ka kapacitetet më të mëdha për zhvillimin e bujqësisë agroturizmit, dhe ndërtimi i një teci në këtë zonë do të shkatronte të gjitha këto mundësi për banorët.